Qendra multifunksionale Afrodit Academy ka festuar 10 vjetorin e themelimit. Mes bashkëpunëtorësh dhe miq, themeluesja e kësaj akademie të suksesshme, Afrodita Ferracaku tregon se puna e nisur me sakrifica 10 vite më parë, tashmë është shpërblyer. Dekant, jam shumë e lumtur që arrit me deri këtu. Pjesa më e madhe e punës tonë ishte me një su diploma që nifen ta në bashkimin Europian, që bajnë 2 vite tek ne, vitin e tretë kena bashkëpunimin me shkollën Itali. E fundit që sat kena myll marveshjen e që bajnë projektin e kurseve online për pjesën e komplet platformen që ka ndalë të shteknologjit e fundit që jemi të partë. Unë jam këthy masis të 2 viteve dhe e kam gjetë pak ma të fështirë se një vaj që e ka bëha këtu shkollën ose ka jetu këtu, por ja kam arrit falë komplet stafit, vajzave që kanë vështet, që kanë pas besimin të unë se kudoshim me arrit. Në këto 10 vite kanë dalë profesionistët të cilat punojnë në të gjithë botën. Se dytë në bashkimin Europian, i kena me fakte vajzat në Amerikë, në Kanada, i kena në Angli, në Itali, që është Italia, na duke si me kenë shpiton, të është Gjermania, i kena ma shumë ma ta largë, gjithandaj kanë hapë bizneset e tyne, janë përgatituna. Në tanë kohën gjatë vitit kena parrukëri ose estetika që kërkojnë studentet tona, do thotë që është një realizim edhe një arritje, sepse kanë kriju besueshmërinë që nga shkolla jonë dalin profesioniste. Themeluesja ka një ftesë për të gjitha vajzat që kanë dëshirë të njohin më tepër këtë akademi, pasi duke nisur nga sot, dijet mund t'i marrin nga gjithë bota. Ne jemi në Kosovë, Maqedoni, tash me platformën online në gjithë botën. Ti bashkohemi skuadrës, vajzat që janë profesioniste, ne kemi marrin pjesë për kampionate, ne sot kemi edhe zotrit ku bashkëpunojmë italian, ku bajnë, ku marrim gara, ne ishim gara në Itali, ku erdhme me kupa, erdhe ishin djem berbert, ishin vajzat e make-upit. Ne jena shumë që kanë arritë shumë dhe arritja nuk ka fond, por unë i këshillaj që mardhë me ba pjesë, me pas një mardhanje bashkëpunimit edhe me parrukeret edhe me estetistet, pëse jo tjeni të një vedin kolege punet. Gjatë ceremonisë u vlerësuan me çmime bashkëpunëtor ndër vite dhe personalitetet të njohura në qytetin e Shkodrës, ndërsa në fund ishte rezervuar një sfilat me fustane enuserie, ku modelet ishin të kuruara në detaj nga Afrodit Academy.